Analiza që duhet të bëj çdo grua pas moshës 50 vjec. Ju lutemi bëni subscribe, Essato. Pas moshës 50 vjeçare, trupi I gruas ndryshon, kështu që është thelbësore të kryhen kontrole dhe ekzaminime speciale rutinë. Në këtë periudh të jetës, jeta e një gruaje pason shumë ndryshime, duke përfshirë ardhjen e menopauzës. Për këtë arsye, shëndeti I grave duhet të mbahet nën kontroll, për të shmangur rreziqet dhe problemet. Cilat janë ekzaminimet dhe kontrollet për t'u kryer? Ja një listë e plotë. Analizat e gjakut, shumë shpesh mungesa e kohës na bën të lëm pas dore shëndetin ton dhe të heqim dorë edhe nga kontrollet e parëndësishme siç janë analizat e gjakut. Megjithatë, mbi 50 vjeç, metabolizmi është më I ngadalt dhe kjo mund të shkaktojë disa probleme. Për këtë arsye është e rëndësishme të kontrolloni disa parametra të tillë si sheqerin në gjak, trigliceridet, kolesterolin dhe faktorët e mpiksjes së gjakut. Mineralometria e kompjuterizuar e kockave. Ky test përdoret për të kontrolluar dendësinë e kockave dhe për të identifikuar praninë e osteoporozës. Nëse rezultati është negativ, çdo 5 vjet duhet ta monitoroni situatën, nëse është pozitiv çdo 18 muaj. Ekzaminimi ginekologjik dhe pap testi. Këto janë dy teste që çdo grua duhet të kryejë në mënyrë periodike pas marrëdhënies së parë seksuale për të shmangur praninë e tumoreve dhe infeksioneve. Ekografia transvaginale, e quajtur edhe TVS, ky ekzaminim ju lejon të zbuloni gjendjen e shëndetit të mitrës, vezoreve dhe endometrit. Duhet të bëhet pas moshës 50 vjeç, së bashku me pap testet dhe ekzaminimin ginekologjik. Ekzaminimi I gjirit, parandalimi është thelbësor, veçanërisht kur bëhet fjalë për kancerin. Për këtë arsye, duke filluar nga mosha 50 vjeç është e detyrueshme të bëhen ekzaminime të gjirit me frekuencë më të madhe, duke vlerësuar edhe me vetë ekzaminim praninë e mundshme në gjitë të protuberancës apo nodulave. Mamografia, ultratingulli I gjirit është një ekzaminim që rekomandohet nga mosha 30 vjeç. Pas moshës 40 vjeç, ky kontroll duhet të bëhet së bashku me mamografin, e cila duhet të kryhet çdo 12 muaj pas moshës 50 vjeç. Testi I gjakut okult fekal, parandalimi I kancerit kolorektal kalon në provën e gjakut okult fekal. Ky është një test shumë I thjeshtë për të realizuar, I cili, në rast anomalie, duhet të pasohet nga një kolonoskopi. Ekzaminimi I tiroides, problemet e tiroides janë shumë të zakonshme tek gratë, prandaj këshillohet që shpesh të vlerësohet funksionaliteti I TSH. Është një gjendër shumë e rëndësishme, gjendja shëndetësore e së cilës tregohet nga një test I thjeshtë gjaku.